Përshëndet e miq, sot do flasim për një qytet i cili është bërë edhe qyteti ku po luftojnë më fort të dyja rreshtimet e pozitës dhe opozitës. Bëhet fjalë për qytetin e Shkodrës, e cila nga politika, nga media quhet kryeqendra e veriut, në fakt e aty është. Ne do flasim për dy konkurrentët që janë aty, për Benet Becin dhe për Bars Fahin. Duke ditur preferencën e botës që bota e Shkodrës gjithmonë ka shkuar le të themi për të djathën, neve duhet të dim që është një qytet që majoranca e ka pak të vështirë, ka një si lloj kompleksi ndaj Shkodrës, ndërsa opozita gjithmonë ka hyrë me këmbë të sigurt, por këtë radhë kemi një lloj le të themi pasigurie nga ana e opozitës. Kemi pasiguri për faktin sepse së pari opozita është e përçarë, në Shkodër në fakt nuk kemi një konkurent të Partisë Demokratike Zyrtare, por gjithsesi ka një lloj thyrje të brendshme të partisë ku një përfaqësues kryetari i Partisë Demokratike Zyrtare është ndaluar pothuajse me dhunë që të marrë pjesë në zgjedhje në Shkodër, dhe kjo për faktin sepse në një farë mënyrë nuk duan që ta humbasin Shkodrën. Ndërkohë, e majta ka zgjedhur një figurë e cila nuk mund të quhet një politikan race dhe për më tepër nuk mund të quhet një militant ose të themi një politikan i rreshtimit të majtë. Madje është përpjekur që të krijojë një lloj aureole sikur ka qenë i përsekutuar nga regjimi komunist. Por le të nisemi me kandidaturat, kush janë? Benet Beci është i biri Bari Becit, një gjuhtar i cili ka qenë në ndrejtori i Institutit të Gjuhësisë në momentin kur është mbajtur kongresi i drejtshmimit të gjuhës shqipe, i famshmi kongres i standardit të gjuhës shqipe. Pra ka qenë një figurë kryesore në atë periudhë. Më vonë, me ardhjen e demokracisë, ose më sakt me rënien e komunizmit, Besi ndryshoi qëndrim duke qenë kundra standardit të gjuhës shqipe dhe duke thënë që u persekutua gegnishtja. Pasaj me ardhje në fuqit të së majtës, së rishtës ka ndryshuar qëndrim duke thënë që gegnishtja duhet të implementohet në standardin e gjuhës shqipe, a thua se gjuhës shqipe është ndonjë antologji poezish ku me që kemi ca poezi letë fusim edhe ca poezi të tjera. Gjithsesi, ky është qëndrimi tia, po është një qëndrim eklektik politik. Biri tia është Benet Beci, është i lindur dhe i rritur në Tiranë, ka studuar për ekonomi politike, një degë e cila ka qenë preferenciale në kohën e komunizmit, pra nuk mund të flitet për një persekutim të tyre, pastaj nëse do kalojmë te brezi 3 dhe brezi 4, apo brezi 2, të gjithë danim të persekutuar. Ka mbaruar shkollën në Tiranë, në shemruar në Tiranë, dhe më vonë ka që një personazh kryesisht teknicien, për të ardhur deri në vitin 2013, ku është emblematik një debat midis përfaqësuesve të Partisë Demokratike dhe të Partisë Socialiste, ku për Partinë Socialiste ishte Ilir Beqa, ndërsa për Partinë Demokratike merrte pjesë Bars Fahia si kandidat për deputet dhe njëkohësisht, ose më saktë si përfaqësues i qeverisë dhe njëkohësisht edhe zëvendës ministri i shëndetësisë, dhe në krah të tij ishte Benet Beci. Në fakt të dy ishin për kandidat për të qenë deputet të PD-s, por Benet Beci më sa duket e kuptoi që le të themi peshorja po anonte nga socialistët, domethënë demokratët do humbisnin pushtetin dhe nuk u rreshtua, nuk u bë kandidat për deputet i Partisë Demokratike. Me sa duket i gjeti fijet e bashkëpunimit me Edi Ramën dhe qëndroi në postin e Fondit Shqiptar të Zhvillimit, një fond i cili menaxhon në mënyrë jo ortodokse, pra jo duke ju bazuar legjislacionin shqiptar mbi tenderat, miliona e miliona euro të
donatorëve të huaj, por edhe të qeverisë shqiptare. Më vonë kaloi drejtori Keshit dhe pastaj në zgjedhjet e fundit kaloi si deputet në parlamentin e Shqipërisë. Duhet thënë që nuk ka ndonjë profil të spikatur politik, madje edhe në të dyja fushatat elektorale, qoftë në atë si deputet, qoftë në këtë që po bën tashti për kryetar bashkie, duket që ka një lloj prekje që nuk para në marrëdhënien me publikun nuk para e kupton politikën. Gjithsesi ka një suport shumë të fuqishëm nga Partia Socialiste, duke i vënë brava politikan me eksperiencë. Madje edhe kryeministri ka shkuar duke e mbështetur fort dhe duke bërë premtime të forta elektorale, duke premtuar shifra që shkojnë nga 50 deri në 100 milionë euro, duke paraqitur projekte për një thellim të bunë, sport, ur, pra do ketë një rriborje të Shkodrës, le të themi. Ky është në fakt një bast i kryeministrit Shkodra, sepse si që thash, edhe Shkodra është shumë domethënës për çdo politikan, si të mos në veri të vendit. Ndërsa në krah tjetër kemi Bars Fahin. Bars Fahia është i biri Alis Fahis, një mjek shumë i njohur në Shkodër. Madje duhet të thënë që ka një prejardhje partizane. Në mos gaboj, babai Alis Fahis ka qenë partizan. Megjithëse nuk jam fort i saktë, po më duket se ka një prejardhje partizane. Vetë Alis Fahia ka qenë kirurg shumë i njohur në Shkodër, pastaj është dënuar, ka marrë një gjysmë internimi për të punuar në zona të thella, por e vërteta është që në Shkodër Alis Fahia deri në kohën që ishte mjek kishte një le të themi një opinion jashtëzakonisht të mirë në masën e shkodranëve. Pastaj djali i tij është një 46 vjeçar i cili ka studiuar në Shqipëri dhe jashtë në Itali për kirurg, ka mbajtur poste të ndryshme si drejtori i përgjithshëm në Ministrinë e Shëndetësisë, pastaj zëvendës ministër i Shëndetësisë dhe më vonë sekretari i përgjithshëm në Presidencë, poste të cilat është munduar të mbajë me një profil të ulët politik, duke mos vepruar në mënyrë bërtitëse si militant. Hynta jo pjesa, le themi, civile e Partisë Demokratike, dhe si duket Berisha ja ka dhënë, le themi, një dorë më tepër për hatër të babait të tij, apo që gjithsesi Spahia ka ditur ta justifikoj me një qëndrim korrekt qytetar. Për të dy kandidatët, duhet thënë vërteta që kanë një profil civil, kanë një profil qytetar, kanë, le themi, një qasje që e ka Shkodra, e cila në përgjithësi nuk është fort ideologjike, prandaj edhe mua më bën përshtypje ky theksimi që i bën Benet Beci anës së tij të djathtë. Sepse Shkodra nuk është nga ato qytete që ka ndonjë zjarr ideologjik. Kryesisht e ka me të majtën, për vetë faktin që komunizmi në një farë mënyre nga pjesa katolike shparë si një loj dhe temi herezie, me gjithse ishën katolikët shkodran që e futën komunizmi në Shqipëri, po gjithsesi kemi të bëjmë me një qytet i cili nuk është kur fanatik përsa i përket ideologjive. Mos harrojmë që në 96-ën, kur në Shqipëri mbretëronte Berisha, i cili sa po kishë manipuluar zgjedhjet e 26 majt dhe zgjedhjet dhe opozita praktikisht në zgjedhjet lokale në tetor nuk ekzistonte, sepse Partia Socialiste ishte e demoralizuar totalisht, në Shkodër për çudi fiton e djathta e bashkuar. Një kandidat me një kandidat anonim dhe i cili sot është një qytetar i thjesht, por ajo thyen Partinë Demokratike. Djatha e Bashkuar thyen Partinë Demokratike. Kjo tregon që Shkodra më shumë se sa një qytet ideologjik i djathtë është një qytet antitotalitar dhe nuk e duron le të themi arrogancën e pushtetit. Dhe këtë e ka treguar vazhdimisht, edhe Berisha vet nuk është se ka ndonjë qasje shpirtërore me Shkodrën, nuk është se Berisha ka ndonjë
ndjenjë ku ta ndjej veten pjesë të Shkodrës. Jo, Berisha e shfrytëzon këtë themi qasje të Shkodrës kundër arrogancës me cila në një farë mënyrë socialistët përfaqësojnë, janë trashëgimtarë të arrogancës së komunistëve. Pra janë të emrit të tyre dhe të arrogancës që ata treguan në vitet kur ushtruan pushtetin dhe e gjitha kjo do pasqyrohet në një luftë ku unë mendoj që do fitoj le të themi ai kandidat që do t'i mbushim mendjen shkodranëve. Besoj që nëse fiton Rishtas Bardh Spahia, ky duhet jetë një sinjal për qeverinë. Sepse Shkodra vërtet ka votuar kundra socializve, por në momentin që ti afron 100 milion euro, i thua që do bëj gjithë shka për ty, dhe është një qytet në, vërtet në vështirësi, përsa i përket ekonomisë, sepse paka shumë tashmë gjëndet jashtë vijave trektare, via trektare nga Kosova, kalojnë në rrugën e kombit, vinë deri në Shëngjin, ose në jug janë autostradat që e lidin me Greqinë ose me Italinë, Shkodra në një farë mënyre është jashtë rrugëve trektare, ende nuk ka filluar të hapet dhe të ketë frymarrje veriu, i le të themi i kufive tan, pra Malizi dhe Serbia dhe gjitha këto e bëjnë Shkodrën një qytet që është në vështirësi, po nëse edhe këtë radhë fiton e djathtë aq më tepër një e djathtë e anatemuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, bëhet fjalë për Bashkimin Përfitore, atëherë ky duhet të jetë një sinjal i fortë për qeverinë, e cila nuk ja del të fitoj edhe me një kandidat të le të themi të butë. Ndërsa nëse fiton bën mirë të mbaj premtimet. Shkodra nuk e meriton që të zhgënjehet 32 vjet mbas rënjes së komunizmit, të zhgënjehet për sa i përket investimeve dhe nga qeveria qendrore e Tiranës, sepse kjo sinqerisht do krijonte një thyrje psikologjike të banorëve të këtij qyteti me qendrën. Nuk do të ishte fare e mirë. Si gjithmonë, unë në fund të këtij komenti ju kërkoj që të beheni pjesë e kanaleve tona në YouTube, Dritare TV dhe të kanalit Rudina Gjunga, dhe gjithashtu të lini edhe komentin tuaj për Shkodrën, po të lutem, i lutem miq do doja që të ishin Shkodran dhe që të flisnin se po si ishë Shkodran është gjuna që të flasësh, se nuk harrin të kuptosh Shkodrën, në qofse nuk e Shkodran ose të pak të nuk e jetuar gjatë aty, është një qytet i cili për nga qasja ka një lloj komplet tjetër, në themi kulture, qasje, ndaj shumë problematikave që se kanë pjesë të tjera të Shqipërisë. Ju falenderoj dhe miru pashim në komentin arshëm.